Që kë i Zvicrës, sa më nëtë me kushtu? Që kë 5 euro, 7 euro, kushtojnë që ta do më veqë janë. Derin, sa kilogram të ka dalë një kungë? Ka dalë dhe i para vjetë, ka dalë para vjetë dhe i 30 kila më ka dalë. Që ta 50 ori, që ta për afersisht 1200 co pa i gjojë. Po kungët nuk është vështirë me kultivu, kjo është punë shumë pak typet punë për ta. Veç livruat to ka për shamu në vjeshtë, edhe në pronverë dhe një herë, asë edhe është në maqinën. Am të rikon, ka të kalin ideja për mi kultivu? Po, ideja është se këta kungu nuk donë punë shumë, zdonë punë shumë dhe investimet më dhaja nuk donë edhe që kjo. Që so ku mirësh me ta? Po që 4-5 vite, 5-6 vite mirëmi me ta, kena ja bojna sistemin pik-pik, gjdo rani t'ja bojna pik-pik edhe një prashitjet vogël edhe që ato. Farat që mbilën në pranverë me mbledhjen e tyre në fund të verës mund të prodhojnë deri në 1200 kunguj. Këta kunguj dalojnë me syre jo vetëm për nga madhësia dhe forma, por edhe për nga origjina dhe prejardhja. Po, ne kam 50 ari që i mjellë, dhe në po i mjellë dhe rena misër dhe pasol i mjellë për veti, sa për veti, dhe që ta 50 ari që atë për afersisht 1200 co pa i gjoj, veç është sistem të ujitjes është. Me ujitje 1200 co? 1200 co, pa përshamu gjdo ranë, përshamu 2 metra i ka shpransin, ta në i ranë i misrit, edhe gjdo ranë i ka përshamu ka 200 co pa i qetë. Mashallah, 1200 co pa brenda vitit është gogja një korje kështë të madhe dhe suksis. Po, është mira, këta paguin, qesin edhe është fara shumë e mirë është. A përshë qëfar forme ka, të të farë loj forme, të ashtë kjo është kjo e kuqja është, a përshë kjo ta këmarë në Zvicër, kjo ma shumë është për supa është, për gjellëna qështu, është e amel, po është e langët është kështu. Sa është e fështirë mi qitë në tregë edhe mi shitë? Po shtirë këtu në se kam se jëmë që të në rrugë kryesore, që të jëmë që të shpia i shenë, në tregë nuk mërna me tregë. Ako njerës që të thirin edhe të tojnë dujnë a marrë mi blikungu i të kuje? Ka njerës, përta që më trasin, vinë marrën me shumë i që të marrën për dekorim, kafet marrën, të loj loj të. Ta ma shumë, ta i marrën që ta të kushtë të ndërkomtartë i marrën, të i kena afer që të i marrën ma shumë. Edhe qmimi i tyre në treg varion në varsit të lojit të kungullit që bleni, lojit të ndryshme të kungullit mund të kënë qmime të ndryshme. Ta është më varit të lojit që është fara, që është forma. Që kë i Zvicrës, sa më nëtë me kushtu? Që kë 5 euro, 7 euro, kushtojnë që ta do më veqë janë. Derin, sa kilogram të ka dalë një kungull? Ka dalë dhe i para vjetë, ka dalë para vjetë dhe i 30 kila më ka dalë, si vjetë matë vogël janë, si vjetë që atë këmë një 2-3 vjetë, supa matë më dhej. Se s'këm deshte dhe vetë me i rritë shtë se ta po bëndi që shumë. Ako ma shumë kërkesa për kungujtë mdaja, për kungujtë të vërë? Jo, ma të mesë, ma shumë të ka për të mesë, më dhe me konë formën që e kanë të mirë, se ka të li farë formën e dalë. Kungulli, një kulturë një orë për vlera të shqyse dhe shien unike, vazhdon të ketë vend të rëndësishëm në tregje tona, duke mbeth një borim i vlefshëm ju vetën për shëndetin, por edhe për bujqësin dhe tregjet vendase.